Firma e prodhimit të pijeve në Shkodër Brilandi është mbyllur paraditën kësaj të mërkure. Autoritetet e kontrollit ushqimor, hetimit tatimor dhe krimi ekonomik kanë mbyllur magazinet e firmës së prodhimit të pijeve, ndërkohë që punohet për gjetjen e produkteve se ku janë shitur në mënyrë që të hiqen nga tregu për të mos dëmtuar konsumatorët. Sipas bazë denoncimit publik që u bë mbrëmë në media, të gjithë institucionet që kanë të bëjnë me kontrollin bashkë rendojnë e bashkë veprojnë me njëri tjetrin, se cili për kompetencat e veta, me qënë se situata edhe me qëfar vurare dhe vetë është kritike në këtë subjekt. Fabrika është blokuar nga AKU-ja, por edhe nga krimi ekonomik dhe nga hetimi tatimor. Janë bërë se cili institucion ka bërë procedurat e veta blokimit. Janë duke u marë faturat dhe janë gjithë faturat tatimore, duke u bërë gjithë gjurmëshmëria. Ekzistenca e këtyre institucioneve që janë sot në kontroll është pikërisht për të bërë këtë kontrole edhe për të marrë masat kur evidentohen. Drejtori i AKU, Dritan Seku, thotë se ky subjekt është kontrolluar më parë, po vetëm në pjesën e lishme të tij, pa depërtuar në pjesën tjetër. Kontrollohet në sipas një programi të miratuar. Edhe AKU-ja e ka kontrolluar, por Autoriteti Kombëtar i Ushqimit e ka të kufizuar kontrollin edhe fizik të objekteve kur ushtrojnë aktivitetin. Domethënë, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit me çfarë vurare un ka bërë kontrollin në subjekt në pjesën e mirë të, si më thon, të godinës. Ndërkohë, krimi ekonomik dhe hetimi tatimor kanë zbuluar, sepse ato janë organe më të specializuara që mund t'i hetojnë dhe mundin, kanë zbuluar dhe vende të fshehta ku ai bënte punët jo sipas ligjit. Ka nevojë, ndoshta do ketë, ka nevojë për një rishikim të procedurave ligjore për këto raste. Dhe sipas nevojave specifike që ndodhin në rutinë, vinë edhe nevoja të edhe ligjet edhe urdhrat për të zbatuar. Autoriteti kontrollit ushqimor tha se po punohet për zbulimin e gjithë fermentarisë së kësaj fabrike dhe destinacionit ku është dërguar madhi, në mënyrë që të evitohet çdo lloj problemi.